Nga Izraeli, kryeministri Edi Rama u thoi drejt Abu Dhabit, ku u takua me presidentin e Emirateve të Bashkuara. Në Jeruzalem, Rama diskutoi për sigurinë kibernetike me përfaqësues të rëndësishëm të politikës vendase. Poet Bylybashi dorëzoi në kuvend prekligjen për reformën territoriale të propozuar nga Partia Demokratike me 97 bashki. Sipas tij, ndarja aktuale territoriale prej 61 bashkish është një dështim. Brenda 48 orëve, kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku premtoi të japi shpjegime për vdekjen në duart e uniformave blu të 32 vjeçarit Lar Kurti, por edhe të Klodian Rashës, kohë kur Rumbullaku drejtonte agjencinë mbikëqyrjes policore. Kreu i SPAK Arben Kraja tha se ka patur indicie për presione dhe kërcënime ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve për dosje të rëndësishme që janë nën hetim. Kraja tha se shumë shpejt do të ketë dosje dhe hetimet do të mbyllen së shpejti. Moska ka mirëpritur propozimin e presidentit francez Emmanuel Macron për të përfshirë Papa Francesku dhe autoritetet amerikane në bisedime për zgjidhjen e situatës në Ukrainë, lajmi u dha nga zëdhënësi i Kremlinit. Kryeministri i ri Britanisë së Madhe, Rishi Sunak, në fjalimin e parë publik, deklaroi se Britania e Madhe është në një krizë ekonomike dhe se do të ndreqë gabimet e bëra duke i referuar paraardhëse së tij Liz Truss, të cilës i doli edhe në krah. Partizani këtë vit ka 10 pikë më shumë në renditje se sezonin e kaluar dhe një përqindje të frikshme të fitoreve në transfert, por trajneri Kolela e mban me kënë në tokë skuadrën pasi shpreh se shumë shpejt për të folur për titullin.